Mirësirë së bashku, zotrin tani bashkë me shkrimtaren dhe përkthyesen Diana Çuli, e cila bëhet pjesë e programit tonë për të folur për një prej librave që sapo ka përkthyer, gjithashtu një prej atyre që sapo ka botuar, kjo në gjuhën kineze, precizisht dëgjoni hoteli Druin, edhe për lexuesit e atijshëm, por mirëmëngjes fillimisht, mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes. Mirë se u ktheva në studion tuaj. Kënaqësi sipërherë. Faleminderit. Atëherë, libri është Diaboliket e Barbey. Barbey Dorvigi. Oh, sa letë të ti. Oh, sa e një përpjekur sot. Gjithsesi, është një libër shumë interesant. Në fakt, ka një emër shumë të gjatë akoma. Vërtet? E ka Zhyl Amade Barbey Dorvigi. Me ui. Me thënë, në shumë që e kanë thënë gjysëmë. Po, e pash atje dhe në merdi mirë për lexuesi që e o kishtë kërësyë. Atëherë, është një libër për cilën flet pra për 7 mëkate vdekatare të simbolizuara në figura femërore joshse dhe diabolike, të cilat përmbysin moralin kallë të shoqërisë konservatore dhe patriarkale. Libri që premton vetëm e kaq premton që premton. Në fakt kjo është ju e kuptoni shumë mirë se jeni gazetar dhe njerëz letrave prej shumë vitesh, e kuptoni shumë mirë që kjo është një pjesë e marketingut. Për të tërhequr sa më shumë lexues, se libri është shumë i thellë se kaq, nuk është thjesht mëkati i grave, le të themi. Çfarë bën kaq skandaloz këtë libër? Jo, nuk është skandaloz. Jo, s'është as pak skandaloz. Cila është historia e tij? Sepse janë 6 novela këtu. Ky është një nga shkrimtarët më të shquar francez. Edhe nuk kemi pse diskutojmë letërsinë franceze. Është i shekullit të 19-të, ka shkruar në kapërcyell të dy epokave franceze. Kishin mbaruar luftrat e Napoleonit, ishte restauruar monarkia dhe ai ishte pjesë e fisnikërisë së rënë që që u turbulua e gjithë tranzicioni francez, le të themi, që ndikoi në gjithë botën. Dhe ai ka shkruar se çfarë ndodhi në Francë. Me thënë, e gjithë tregimet e tij, novelat e tij janë mbi Francën e kësaj periudhe. E kësaj periudhe historike ku, por duke qenë shkrimtar shumë i mirë, gjen një mënyrë, gjen një skem, gjen një subjekt që ta bëjë tërheqës lexuesin dhe mos ta mërzisi me përshkrime historike. Ti e kupton Francën nëpërmjet një thrilleri që ai ka. Kjo është gjë e bukur, pra, që ka këtë, po themi, feeling thriller që e shoqëron librin me diçka që është e përtej kësaj bote, edhe për përtej të besuesh mes normale, po themi, të fizikës. Ai nuk e ka libër mistik. Qartë. Jo. Por pyetja ime është kjo. Qartë se ky është një sulm, një metaforë që ai ka dashur që të provokojnë atë kohë. Ndaj kujt e drejtonte? Jo, nuk është polemist, le të themi. Ai studion shpirtin njerëzor, shoqërinë njerëzore. Edhe e shikon njeriu në të gjithë kaleidoskop. Edhe ka marrë, por e kupton që është më interesante të marrë disa figura ngrash, të cilat thyejnë në një situatë të caktuar, thyejnë një tabu. Ose bëjnë një veprim i cili duket i çuditshëm, ose është një dashuri e jashtëzakonshme, por e pamundur. Edhe hynë në këtë gjë. Ai e ka më shumë metaforik, sepse ti kur i lexon, ato gra nuk të duken as djallëzore ose diabolike. Unë e kam lënë diabolike se ka një kuptim shumë të gjerë, sesa e ngushtësisht djallëzore. Nuk e përdor as njerë të fjalë gjatë librit. Nuk e përdor. Por, ai të thotë, këto janë personajet e mi. Ti shikoj edhe ti i ndjek, është një qasje shumë interesante, nuk e gjendë të shkrimtarët e tjerë francezë. Po, si qasje e një shkrimtari burë që të regon për Jo, ka dhe burra aty, aty nuk është, jo, aty janë burra dhe gra bashkë. Po gratë si të regon, arin të kuptoj si që duhet? Si pas teje, si mendon? Unë mendoj, a i ka e shkrimtar shumë i mirë, ka kuptuar atë personaj që ka dashur të thot aty nuk përgjithson. Nuk përgjithson, as burat as gratë, se kjo është shkrimtar i mirë. A i nuk përgjithson. Ka një novel për shembull ku i të dy çifti, edhe burri dhe gruaja, ai që të dy ti turbullohesh kur e lexon atë marrëdhënie. Dhe thua po njerëzit arritën edhe në marrëdhënie të tilla kaq të vështira, kaq munduese për njëri tjetrin. Ndonjëherë. Ndonjëherë e mundon burri gruan dhe ndonjëherë e mundon gruaja burrin. Janë njësoj në çdo kohë dhe çdo periudhë. Prandaj është letërsi universale. Sepse ti megjithëse aty janë me karroca që ndrojnë kuajt në çdo qytet natën, ti gjen vetveten shumë herë. Gjen tranzicionin shqiptar në atë tranzicion francez, që çfarë ndodh kur klasat përmbysen. Edhe kur një burr që është pasuruar nuk është fisnik dhe do të marrë një vajzë fisnike, ata nuk duan t'ia japin. Se megjithëse ky ka para, ata nuk kanë më, ata janë fisnikët. Qartë, zuan të shërën si një rang tjetër. Edhe e gjithë kjo zhvillohet pastaj. Pastaj ai ka personazhet e mrekullueshëm, kështu që
Pra është një libër I cili ofron, kam përshtypjen, lexim shumë të këndshëm, të heqës. Shumë të bukur, është një libër. Dhe pastaj, si shkrimtar francez, ai është ka një stilistik të jashtëzakonshme. Është stili I tij I të shkruarit është një stil tepër I përpunuar. Tepër I thellë. Një stil për përkthyesin? Po. Po, ishte një nga veprat që unë kam mbi 20 vjetë që punoj me përkthimin edhe ka qenë një nga veprat që unë ndalesha. Ishte edhe, po, se ka fjali gjusën faqe, që janë me të ndërthurra, të ndërvarru ati, edhe ai e fillon një ide, pasaj e lë për gjusën, pasaj e rikthehet. Por në një mënyrë, po në një mënyrë që rjedh si një gurgullim e bukur me fjalë të bukura franceze me sintaks. Të jashtëzakonshme franceze që duhet ta kthesh në shqip, ta japësh po aq mirë, nuk është e lehtë. Dhe ruajti këtë stil pra këtë mënyrë të shkruajtjes. Patjetër, patjetër, patjetër do të qëndrosh asaj. Mund të ndryshosh, mund të përshtatësh një proverb ose një nënkuptim ose një kështu e përshtat, po do të qëndrosh besnik. Mund të ndryshosh zërin e sepse përse është I ndryshëm nga Balzaku ose nga Stendhali ose nga këta. Mirë, do të mjaft interesant. Po atëherë çfarë ishte që bëri që të bënte buj dhe kopjet sekuestroheshin nga Ministria Franceze e Drejtësisë. Po sepse prekte. Në botimin e parë, flasim 874. Po, sepse prekte thyen te këto tabu, kishte edhe skena erotike ose disa tema që ata I kishin të pa, e ka pasur edhe te letërsia amerikane, por në filmat amerikan të Hollywoodit deri në 52-shin nuk lejoheshin puthje shumë. Do të thënë, është gjithmonë kjo, ky theu këto, ky deshi të tregonte që njeriu nuk është ai që ne fisniku. Ose qoftë ose shkrimtari, ose ai oficeri madh I lartë, nuk është I paprekshëm, ai ka herësirat e tij brenda në shpirt, bashkë me gruan ose ose këto, do të thënë, ai theu këto tabu, I rrëzoi. Solli njeriu, pra e thua. Solli njeriu me gjithë tëmetat e tij, me të mirat, me tëmetat, me honet, me pjesët e errta. Edhe ca kodrina te këtu edhe të bukura por këtyre nuk ju pëlqeu se I preku në plagë I rrëzoi ca ndërtesa që edhe ky është gjithmonë shkrimtar I mirë natyrisht ai që provokon është shumë monarkist për shembull ka ironi të lehta ndaj revolucionarëve mundohet ti edhe ti rriti ti bëj qesha rak her pas here por duke qenë shkrimtar shumë I mirë nuk arrin nuk e bën gabimin Ja, si thot ai për burrat për shkak. Ai thot burrat janë të gjithë njësoj. Atyre nuk u pëlqejnë gjërat e çuditshme të kryera nga burrat, madje kjo I bezdis. Por kur kjo gjë e çuditshme është e veshur me fustan, ata mrekullohen. Po mirë, kjo ndoshta e thon, kjo ndoshta apo jo, ha? Jo, kjo ndoshta është shkuar atëherë, duhet të shkuar atëherë. Është shkuar sot, por që unë them më shumë e kanë sulmuar se ishte në një periudhë politike të turbullt. Edhe ishte mbronte monarkin aty, këto shtylla ishin rrëzuar. Mirë, është tani në një librari pranë jush, pra mund ta gjeni Diaboliket. Po, e sugjeroj se është një shkrimtar shumë I mirë. Dorbeji I Ai është rikthyer në përkthim në gjithë botën, tani mësohet në përshkolla dhe për stilistik. Po, po, mësohet në universitet. Do kush është në universitet për frëngjisht duhet të mësoj Dorbejin sepse ka frëngjishtën shumë të përpunuar, shumë të rafinuar. Mirë, bukur fort. Ndërkohë që nuk e di se si vjen kinezishtja juaj në këtë. Na thoni pak titullin e librit tani këtu. Që shikojmë kinezisht nuk e shqiptoj dot, nuk di ta lexoj, po shqip është hoteli I drunjtë, është një roman që unë kam botuar disa shumë vjet përpara. Por që në një marrëdhënie që ka shtëpia botuese universitare kineze e Pekinit me shtëpinë botuese Fanoli në Tiranë, ata kishin një shkëmbim, Fanoli boton shkrimtar kinez dhe ata I kërkuan dhe një listë shkrimtarë shqiptar. Edhe zoti Ida dërgoi 25 autor me sinopset, me PDF-t e librave. Hoteli Druin pati shansin që të përzgjidhej prej tyre dhe kështu që u deshën 2-3 vjet që të përkthehej era pandemia, domethënë pati një rrugë të gjatë si dikur ata rruga më ndafshit. Në qartë. Pra, është një proces I cili tani më ka ardhur në Po, erdhi në përfundimin e tij. Libri është në duar tuaja, është në Pra, është në variantin shqip edhe në atë kinezisht. Ata, meqenëse është thriller libri, ata kanë bërë një ide tjetër në kopertinë, kanë vënë një mace në një dritare të errët, kështu e. Më pëlqen. Edhe mua më pëlqen se të intrigon. Edhe intrigon. Në ato stile, kështu se gjithmonë në Azi një mace mbi parvaz, pse jo. E ka gjithmonë, po është vërtet, po. Po, si u bën të ndjeni kjo ide? Për tani, libri natyrisht bëhet pjesë e një gjuhë shumë të madhe, një lexuesi shumë të madhe. Mua më janë përkthyer dhe romane të tjera në italisht ose novela në frëngjisht, në maqedonim janë përkthyer libra, por kjo ishte një ndjesi shumë e veçantë e kinës, sepse imagjinoni në një botë evropiane është e afërt me ne. Jemi
pjesë, le të themi, pavarësisht që flasim gjë të ndryshme, kemi një të kaluar të përbashkët, jemi midis nesh. Kurse në Kinë është botë tjetër, kulturë tjetër, si na konceptojnë ata. Dhe është e çuditshme që ata e kanë katedrën e shqipe se ruajnë në Pekin. Kanë qenë aty për kohë. Ka qenë që në kohën e miqësisë tonë të dikurshme, por edhe kur u prishën këto dhe kur ra regjimi jon, ata nuk e lëvizën katedrën e gjuhës shqipe. Kështu që kanë specialist, kanë ekspert. Që thonë që ka lexues, ka nxënës të gjuhës shqipe. Dhe lexues i bie gjithashtu, se po përfitojnë në bibliotekën e katedrës atje, pastaj do jetë edhe libri. Po do jetë edhe libri me siguri që edhe unë i përfitoj që e lexojnë. Mund t'ju ketë pëlqyer ndoshta se gjej dot pse u ka pëlqyer, meqenëse është Shqipëria e sotme. Kishte thriller policesk apo jo? Policesk, kjo nuk ka të vrarë. Po kemi folur, po. Nuk ka të vrarë brenda, ka një të zhdukur. Edhe, kështu që ndoshta është Shqipëria e sotme, jo Shqipëria që ata kanë njohur në kohën tonë të dikur. Ndoshta kanë ngjallur kurrë. Ata dinë diçka për Shqipërinë, nuk është se nuk dinë, kështu që edhe kjo është diçka më shumë. Mirë, shpresojmë që të ketë edhe të tjerë tituj, si po shkon tani. Po besoj që në këtë marrëveshje të tanishme do botohen edhe shkrimtarë të tjerë. Për shembull, di që Bashkimsheu është aprovuar dhe është në proces, Mira Meksi, Yli Taliçka, di që janë këta në proces atje. Kështu që është shumë mirë që dhe ky brez shkrimtarësh. Është mirë të për ju si në fund vetë shkrimtarë, sepse jeni përballë një numri shumë të madh lexuesish edhe pse jo, do të ishte një tregë. Është një kënaqësi. Është një kënaqësi, kështu që edhe ju falenderoj edhe unë juve për interesimin edhe për... Jo, sa herë që të keni lajme të tilla, e vërtet jeni mirë pritur në studion tonë. Shumë mirë. Me Diana Çulin, zonja e sotrin, shkrimtaren e njohur e gjithashtu edhe përkthyesen. Nga përgjigjja nuk të kam pyetur në gjuhë të tjera, sepse Sartrin për shembull bëri gjithë atë ciklin para sa vitesh unë kam atë. E kemi diskutuar më herë, po frëngjisht kam përshtymin që jo, unë përkthej shumë dhe nga anglishtja dhe nga italishtja. Po, përkthej shumë. Është një gjë tash. Për shembull, para disa vitesh përktheva Umberto Ekon, një nga librat e tij të fundit. Po ti do të përleshësh, jo të përkthesh. Aty është përleshje vërtet, po. Aty rrin në Google kërkon që të kuptosh se ku e ka pasur ky këtë ose këtë simbolin ose këtë, po e kishte një thriller shumë interesant. Po. Shumë i letërsi e mirë, kjo është e rëndësishme. Okej. Kemi mbritur në fund. Po të kuptoj këtë kinez që më pas. Jo, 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 jo. Është kot, është kot. A ka cilë Diana Kogen, hoteli Druj. Mirë, mirë, dakor, dakor. Të cilin po ja ulë. Gjithsesi. Mirë, falenderojmë Diana Çuli që vjen në programin tonë si përkthyese por dhe shkrimtare, shumë e njohur dhe e pëlqyer nga gjithë ne. Faleminderit Diana, kishim me ditën. Faleminderit edhe juve dhe ditën mbar edhe punën mbar edhe ju. Gjithashtu.